Ekstradimi i shtetasit rus Igor Kokunov drejt Rusis në kushtet kur gjykata kushtetuese kishte vendosur pezullimin e procedurave të ekstradimit, shihet nga ekspertët ligjor si shkelje flagrante e kushtetutës. Ish prokurori krimeve të rënda Besnik Muçi tha në MCN Live se veprimet e Ministrisë së Drejtësisë shkojnë në kundërshtim jo vetëm me kushtetutën, por edhe me parimet e gjykatës së Strasburgut. Dhe shkelje shumë të rënda në procedurë, pra në kryen e përdurës të ekstradimit nga autoritetet e Shqipërisë gjyqësore dhe politike, se ekstradimet është rasti kur ka një përzierje të autoritet gjyqësor dhe politik. Pra është vendimare gjyqësore që lejon ekstradimit, por përfundimisht është autoriteti politik, pra është Ministria e Drejtësisë, Ministri i Drejtësisë i cili firmos përfundimisht ekstradimin ose jo të shtetit, si pavarësisht nëse kemi ose jo një vendim gjyqësor që lejon ekstradimin. Ajo që e bën më të rëndë rastin është në këtë rast konkret. Pra në gjykimin e këtij rasti është çuar në Strasburg, dhe gjykata e Strasburgut ka konstatuar në gjykimin e këtij rasti në Rusi shkeljen e 3 deri në 5 konventës. Eni 3 është ndalimi i torturës dhe eni 5 liria dhe siguria, pra e drejta heqjes listë, zbatimi kuçe që pranon kushtetutë dhe konventa. Pra ne kemi ekstraduar një shtetas i cili rrezikon të nënshtrohet torturës dhe heqjes listë në paligjshme. Ndërkohë avokati Kujtim Cakrani ka shkuar edhe më tej, ku si pas ti kemi të bëjmë me një rast korupcioni shtetëror. A i ka kërkuar hetim të holësishëm për mos pezullimin e ekstradimit. Kur flas për korupcion shtetëror, flas që autoritetet e Federatës Ruse mundet të kenë edhe korruptuar autoritetet shqiptare, se se është e pa mundur që ti të marrësh një vendim të tillë në kundërshtim me vendimin e gjykatës kushtetuese ose me vendimin e gjykatave shqiptare. Prandaj them se kjo është çështje që duhet të hetuar patjetër. Krahas shkeljeve të procedurave të ekstradimit, avokati Redi Ramaj pohoi se janë shkelur edhe të drejtat themelore të njerëzit për shtetasin rus Igor Kokunov. Garantojnë liria dhe drejtat themelore të njerëzit. Në momentin që një institucion në këndvështrimin tim ka në dorëzim një qytetar, duhet t'i ruajë ajo të drejtat e lirisë dhe t'ia garantojë deri në fund. Nëse ka një procedurë në gjykatë, do mbaroj ajo procedurë në gjykatë deri në fund, derisa të marrë vendimin dhe më pas ai mund ta zgjasë atë. Ka ligji që nëse ti e ke caktuar në orën 4, a në orën 5, a në orën 6 të datës 30, ministri mund ta shtynte edhe 2 ditë, se nuk prishte ndonjë problem fare. Igor Kokunov u arrestua në gusht të 2023-shit. Pasi hyri në Shqipëri përmes pikës kufitare të Muriçanit, por ai kundërshtoi ekstradimin në Rusi.